Tinguj që po dëgjojmë, jam më se sigur që prekin shpirtin. A, nuk e di nëse po i dëgjoj këto tinguj, kisha planifikuar këtë biset. Mirë, kisha planifikuar që këtë biset të filloja me njërën nga këngët më të bukura të artistit tonë të madhë Muharrem Qenës, një këngë e cila është me të vërtet e bukur, por që me që nuk është mundësia që të dëgjojmë këtë këngë, s'paku disa tinguj, saj, unë do të bëj një bisedë me vajzën e regjisorit tonë të madhë Muharrem Qena, një artist te për i madhë të cilit u mundova që të gjeja fraza, fjalën ka më të bukura që ta përshkruaj artin e ti, por që nuk e di, e vetë një fjalë që më randër me ndisht e që Muharrem Qena i madhë. Dhe për të folur për jetën e ti, për krimtarin e ti, kush më mirë se sa vajza ajo e cila ka jetuar, ka ndarë kohën më të madhe të jetës, një pjesë të jetës saj, me këtë artist do të mund të na fliste për ta. Është zonja Rebeka Qena e cila ka pasur, me shumë kënaqësi ka pranuar kërkesën tonë që tjetë këtu në studio me ne dhe të flasim për veprën e regjisorit tonë të madhë Muharrem Qena. Faleminderit, më ftese dona. Tani po i dëgjoj tingujt e këngës. E mendova se mujtë adhonë me këndu, të kësha ditë që se lëshojnë në ku. Mirë, Rebeka, do të dojënim në të flisnim shkurt për biografinë e Muharrem Qenës. Nuk është që njerës nuk e njojnë, por që kur kujtojmë disa gjana është mirë. Pse të mos i kujtojmë në një ditë si kjo një artist të madhë si që është Muharrem Qenë? Kështu, për biografinë e ti do të cëtën mund të flasë në gjana pikat shkurt, të themë. Këtë vit e shenojmë 10 vjetorin do të cëtën të ndarjes e ti, ndarjes nga jeta. Edhe unë jëmë fëmiu, tashti nuk përdija se cilin pjesë me folë, sepse nuk është jo marrë me autobiografin e ti, se realisht gjatë këti 10 vjetori, shenimit 10 vjetorit, e patëm një rast që mbledhnim të dhonat të cilat i merim jo prej gazetave, jo ishin postert e ndryshën të shfaqjeve, edhe në një farë mënyra e poshë sa gjuna është që nuk kemi, që asun nuk i dija gjitha gjanët, edhe mëjë me thonë që se cili fëmin dështa, kër është me prind të ti, jo që gjithmoni intereson ajo pjesa profesionale e prindit, po në një farë mënyrë vetëm shkara zi në dëgjën gjanët, po atër normal që me një kujtes, me kohë fillojnë pakës me u zbej, edhe vetëm atër e poshë në fakt sa shumë kishim, sa kritika interesante, të shfaqeve të ndryshme, poster të cilit me të vërtet ishin shumë emocional, përshkak se kishe kohën kur ka fillu me punu, do të thotë si 19-vjeçarën të atrin e Mitrovicës, edhe ishte një ndjenje veçant me mujt me ishpalosa ato, do të thotë në muzeon e qytetit Mitrovicës, edhe ishte një iniciativë cilën ata e kishin, do të thotë, të kujtimit, të veprës edhe tjetës e ti. Muharremi, do të thotë, ka lindur në vitin 1930 në Mitrovicë, edhe në posteri, thotë që shfaqja e ti e parë, i cilë është dhënë në Mitrovicë, kuraj ka qenë 19 vjeqë. Atër kështë, do të thotë, prej aty prej Mitrovice, të ashtë ishin pjesë të ndryshme, do të thotë, që ka punu edhe në Prishtinë, që ka punu në Prizren, shfaqja të ndryshme, mirë, po ishin edhe plakatët në Shkupë, ku ka punu me dramën Shqipe, dramën e aso kohë, i kishin thonë dramën e Pakicës në Shkupë. Do të thotë Mitrovicë një pjesë të madhe gjithashtu të karjerës e ka kalu edhe në Gjakovë, ku ka punu shfaqet ndryshme, edhe me një knatësi të madhe i ka punu edhe pjesë të atje. Do të thotë mbetët Prizreni edhe Peja. Në një farë forme, ka qenë në periudhën kur këto teatro edhe ka njësë punën, edhe shpeshere ka njësë punën të them profesioniste me te. Kjo ndodhë do të thotë edhe me Mitrovicën, edhe me Prizrenin. Pasa një periudhë gjatë do të thotë kanë qenë edhe në Prishtinë, ku jo vetëm në teatrin krahinor të asaj kohë, mirë po gjithashtu edhe në televizionin e Prishtinës, ku ka qenë redaktor i programit humoristik, mirë po gjithashtu ishte një pjesë e madhe edhe e filmave, jo edhe dokumentar të cilë ti ka punu. Gjithashtu ka qenë edhe shkrimtar. Për cilin do doja që të vlasin edhe pakës më vonë. Rebeka më intereson të vlasin për shpërblimet e shumëta që ka marur Muharrem Qena. Ka një mëri shpërblime shtë cilat kanë vlerësuar lartë punën e këti artistit të madhë.
Po shdo të thët, në Joakim Vujic ka qenë shpërblimi për dredhit e Shaptukut, shfaqja e Molierit, mirë për tash më falni për vitin e sakt nuk e di. E të kuptoj? Po gjithashtu është edhe në Sterje në Novi Sad të thët, ku është dhënë shpërblimi për Ervehen, për regji, edhe mos gabosha edhe një diçka tjetër është marrë në Sterje. Me të vërtet po kërkojnë dje se nuk i kom pregadit, nuk i kom pregadit edhe nuk po i di, fatkecisht nuk po i di për mensh. Mirë po, do të thotë, ky edhe aso kohë ka qenë shpërblimi më meritor. Ka qenë njërë ndër shpërblimet më të mëdhenjë që në fakt ka marrë regjisori. Absolutisht, do të thotë më i madhe ka qenë, nuk e di, edhe tash në një farë forme ishte doshme që është një loj pjedestali i shpërblimit. Kështu që me atë shfaqje e di se kanë qenë Ervehea, kjo është në vitin 1968, edhe kur është shpërblu në Novi Sad, e di se kanë qenë atëherë me po këtë shfaqje që kanë qenë në Shqipëri, dhe të cote kanë shfaqje, po gjithashtu edhe në Sloveni, edhe këte po e mbajnë men mas mirë edhe përshka këtë kritikave cilat janë të freskëta, po mendoj përshka këse janë të egzistojnë. Edhe përpos kësoj janë edhe shpërblimet të ndryshme të cilat kanë qenë floka e nëntorit, do të cëtë shpërblimet të cilat janë nda në Kosovë. E the dhe më parë që baba juaj ishte shkrimtar, më kujtoj drama e ti Bashkëshortët, e cila ka qenë një dramë shumë e sukseshme. Ju kujtojt diçka nga kjo dramë? Unë përpos që e kam ledzu, do të thot edhe ta zhvoni kisha një moment ku një kolegi cili kishte planifikonte me inskenu këte, përshka këse është një tema aktuale, është tema e burë grua edhe do të thot fakti që e shoqja nuk mund të mbetë të qëtë zonë, që shpesher vazhdojnë me paracit një problem. Vazhdojnë me paracit një problem. Edhe, ndoshta në një farë forme, këto problemet të cilat janë ma jetike, të them, për atë shkak edhe pëmbetet aktual, për shkak se gjonat të cilat atë e kanë preokupu ose e kanë shqetsu, në një farë forme ende janë aktual. Kudet që ka qenë larkë pamës në vetat e ti. Absolutisht. Është interesante si i ka, do të thot edhe dërshkrimin, është një pjesë nuk ka qenë e botume, mirë po, babaj im ka qenë, do të thot e ka pas një periud tjetës ku ka pi më tepër se gjduhet, edhe do të thot alkoholin. Edhe atëherë në vitin 1974, kur unë kom lindaj, edhe e kalon. Në fakt është një detaj që mu të regoj një miku imi, që kur ju keni lindur, ka ardhë me një buqet me lullë në dorë dhe i ka thënë zonjës i këballe që kam diçka të re për të treguar, e kam lërë pijen. Dhe nëse zgaboj që nga jo kuaj, më kur nuk ka pi? Kur më nuk e ka pi, edhe se po thëmë deri vonë ka qenë kalendari, cili do të thëtë se po të regoj që kemi shumë këso gjana dokumente, fotografite ndryshme, edhe aty ka qenë kalendari dhe thështë të qekë. Kjo ka qenë data kërë unë kom vendosë me lonë, edhe apo e shetë deri në këtë fazë, kom pas këtë krizë, këte, këte, se e kalonë në atë, që thonë, në të thatë, në kuptimin që pandoj për kujdes mjekësorë, ose diçka të tilë, mirë po, ka qenë një njeri që kërë ka vendosë diçka me bo, ka qenë shumë i fokusumi për qëndrume dhe kërë ka vendosë me atë që ka përfundu. Mirë po, do të thotë në lidhje me këte e ka një tekst, një dorëshkrim të cilin nuk e ka botu, mirë po ka qenë, e di që është od për John Barleycornin, do të thotë një loj tekstit cilin e ka shkru, do të thotë prapë është autobiografik të them përshka këse është fletë për problemet e ti edhe mënyrën se si e ka përjetu alkoholin edhe do të thotë problemet që i sjellë. Do shta do të ishte mirë shëndo njerë dhe të publikoj këj tekst, Rebeka? Unë, tash, po kam shumë shpres, e ka pas një shkrim shumë të fështirë në kuptimin. Me lezu. Po, me lezu. Mirë, po, jo mjaftë e mirë për me dëshifrua. Po shpresoj që do të kemë sukses në dëshifrimin e ti edhe të një pjese. Edhe të ju them drejtë kjo edhe ndodhi një loj inspirimi për shkak se në Mitrovic ishte një kolegi cili më tha, po e ke tekstin, a është i shkru ma mundëshme. Jo që se ka thonë ana ime, po kërë tha kjo atër më t'ingloj ma, thash mirë, është adin se e ke një farë përgjëtësie ndështa më të madhe për shkak se nuk asë një vepër e ti në një farë mënyrë nuk më takon vetëm mu, ose vetëm fëmive, po është diçka që aje ka po prej shpirti ti, prej dëshirës ti me punu, edhe
Po aktualiteti i tij, po them, më befasan, dita ditës. Kjo e njëjta ndodhi me një artikull të cilin e kishte dhënë, një intervistë cilin e kishte dhënë vitin 1982, edhe realisht është aq e sakt, është aq aktuale, edhe fatkeqësisht vazhdon me mbetë aktuale, që nuk besoj që ai kishte pas dëshirë, se i flet problemet, qoftë për teatrin e fëmijëve, për mënyrën se si po menaxhohet kultura, për mënyrën se sa pak rëndësi dhe sa pak mjete kushtojnë për të, edhe u ribotu në një farë mënyrë pa asnjë intervenim në të, për shkak se nuk i njëjtë, nuk ka ndryshu fatkeqësisht. Rebeka, me shumë dëshirë do doja të flisnim edhe për muzikën, një tjetër anë cilën e ka bërë me shumë vullnet edhe me një mjeshtri të madhe Muharremi, por që duat në besim edhe më tutje tek dramat. Më fol pak për dramat tjera, regjine të cilave i ka bërë artisti i madhë qena. E që e thamë edhe më parë që kanë qenë shumë të sukseshme. Tash, unë e disa i kom pas fatin me i pa disa, kryesisht në Gjakovë, përshkak se në atë kohë isha në mosh që mu isha me i përcjellë dhe në një farë mënyre me i përjetu. Mirë po ka qenë shumë strikt në kuptimin e asaj, në fakt asë më prova, se nuk kemi guxuar me shku, përshkak se për te ka qenë ajo punë shumë e shejtë. Mirë po, unë e kom pas një fat, do të thotë se, po ashtu kom studiu aktrimin edhe vitin e 4, do të thotë temën e diplomës e kemi punu me Muharremin, edhe këto përshkak se profesori im, Faruk Begolli, do të thotë e qmonte jashtë masë Muharremin, edhe pa të insistu, kërkoj që ai tjetë regjisori shfaqjes, edhe ai mas shumë hezitimi do të thotë pranoj. Hezitimi i tij në një farë formë është arsyetu përshkak se del që kemi qenë një grup i talentum po, se ata e thoshte, po një grup me një loj, them një loj pa përgjëtësie përshka këtë moshës, përshka këtë, tash ndojherë ndodhë të me uvonu dikush, ndojherë, po me gjitha të mas një kohë e fillu me të vërtet me marë me një seriositet shumë të madhë me dashni këtë punë, edhe provat, tash të fatkecija është që premjera asë njëherë nuk dulë, edhe nuk dulë përshka këtë mos përgjëtësis të dikujt do të cëtë të grupit. Mirë po provat, shumica e kolegve që kanë qenë aty thonë se kanë vlejtë sa një fakultet tjetër. Përshkak se e kishim një mundësi me pa përsafërme, do të thotë një njeri i cili është kryon me një përpikshmërit jashtë zakonshme, me një vesh absolut, me mënyrën, e kjo përshkak se analiza e ti e tekstit, do të thotë edhe mardhanjeve në mes të karaktereve, ka qenë me të vërtet me shumë kuptim. Edhe aje din të saksisht se edhe qëfar veprimi është i bo karakteri kër e thotë këte, përshkak se aje kishte një vizion të qartë, e di se do të thotë jo më rritë me te t'y punu natën, dhe erin 2-3 mëngjesit t'y ledzu, t'y shenu, do të thotë i ka bo një analizë shumë, me të vërtet me një profesionalizm t'jash zakonëshëm, edhe kam bri gjysore për para në prova, bile edhe kur nisesha me te për me shku në prova, që thmon mërke, që ashtu gjysore, 40 minuta, ma herët, edhe thë kjo, jo, po, nuk e din, e shet diken rrugës, ti tash zëmund, është mos me përshëndet diken. E këto përdu me thënë se ka pas një mënyrë, një qasje ndaj njerëzve, në përgjithësi një qasje shumë pozitive dhe shumë të hapun me të gjithë njerëzit, edhe të gjithë ata që e kanë njoft në qëfar do rëthane, diqyush e kanë një kujtim tjash zakonëshëm, edhe përshka këtë punës, përshka këtë profesionalizmi ti, mirë po edhe përshka këtë sharmit, mënyra që shka komuniku. E po du me thonë që ndoshta nuk i mbajnë men aqë shumë shfaqet që i kom pa, po punën të cilën kom mëmbri me bo me te, edhe të njëjtën se kjo ka qenë teksti Pjata e Drunjë, të cilën e ka punu në Gjakovë, edhe njëherë me student, mirë po me konceptet të ndryshme, do të thotë, të qartësoj, po mirë vete kur tishe e kishte lujt të këtë rëll, po ashtu të cilin unë pata e kom pas Klarën në këtë Pjatën e Drunjë, edhe kure në dëgjoj, do të thotë, kemi pas rast me bisedu edhe tash me mi të regu edhe ajo përjetimet e saj, se cilje e merke në një mënyrë, se kishte të baj me ty, me diçka specifike, me se cilin kam bri me kriju një lidjet veçant, me se cilin prej aktorve, edhe me ja kuptu dhimëtën që po e ka pas aty, Armondi, Morina, thëke, pa të marem res, po mërë gjumi natën, po qona, ta ma më penzo karakterin, po më ikë, që ashtë të duhet, atë ndush me luftu me te.
Rebeka më folet gjithë tani për Muharremin artist, por të këthemi nga e para, si e njeni ju si baba, që fare ka qenaj? Tash, shumë i ofërt, në kuptimin se kom pasë në djenjen që komuj do të thot gjithë shka me bisedu me te, nuk ka paragjiku, nuk ka denu, tash, denimit kanë egzistu, po në kuptimin që nëse njeni prej neve ka bo një shërë, të tre fëmit jemi denu njejtë. Ka qenë, ka ditë tashti me qenë një prindë shumë me në mbrojtë, edhe mos me të lonë me dalë, mos me të lonë me bokë, shto mos me të... Edhe me t'i gjithë një milion arsyetime pse nuk është mirë ti me shku me dalë. Edhe kemë këta, kur vlau, ja blenë topin, se atër tashti, a ki top të lëkurës, na kreti kishën bicikletat po, roshlat po, po me i përdorë jo, jo se është rezik. Rezik, këmë ta. Edhe kur ishte me top, i thëtë, ku po dënë bre me dalë me ta? Ku, qa po duhet me dalë tashti? A të rejt dikosh, ta merë topin, ta qkyjnë topin, të rejhin, ta vjedhin, ta gjujnë në mahal kjetër ka, ti s'mun është me marë. Edhe a i vlau, thëtë, me top, ashtu. Mire, ka, po që ako me dalë, ka dinë se shumë kërë, e në një farë forme, edhe në qëfë se është, jënë spjegu gjonat, jënë te spjegu, mirë po e ka pas një veti shumë të veçantë, do të qaj komunikime edhe lidhja me se cilin prej fëmive, është mundu me të kuptu, me të ndëgju, edhe me, jo me ta imponu zgjidhjen, po nëse kom pas një problem, ka qenë në gjendje një 3-4 libra me i gjetë, me holumtu diqka, edhe me mpru, qërë, që ledzoje këto, ledzoje këto, ledzoje këto, të të tjepke një huri, edhe atëherë ti vetë vendosë. E nuk e di, adin, jo më ndi shumë e sigur të me te, përshkak se e ka po një humor tjash zakon shumë, adin, në një farë forme, diqysh, se cilën situatë ka ditë me bo zbavice, qka do qoftë, edhe me qenë diqka, si po di, e dhimshme, ose diqka, ose dike me thonë, e mbajnë mend që ta, e ka pas edhe një farë deformimi profesional, më dinë se thëjke, që ta shte, a pe vrenë, qka i ndodhi personit, a pe vrenë qësh po reagonë, do të të një analizë, në një farë forme, a ka thonë, se cilës në gjarje. E nuk e di, kemi pas dashuri të mjaftushme, të bollshme në familje, mirë po e ka pas edhe një loj rigorozitetin, në kuptimin, kur ka thonë jo, nuk ka vlejt me pytë dyherë, do të thotë se është thonë jo, dhe nuk, jo, një autoritet, diqyshe ka pas, nuk e di në gati që ka herë s'kemi guzu më ndi gjallë se... Kur ka qenë puna është? Jo, e kemi kuptu seriositetin në se cilë situatë. Situatë e qartë. Rebeka, familja qena njëtë për kontributin e matë që ka dhanë arti teatral, për shemë gjurve të Muharremit ka shku Gjevati, më pas Gruaja e Tilezja, më pas ka qenë motra e Muharremit, Meli Hatja, është regjisorja njohur, është më pas edhe Zonja Iqbale, cila... nuk përshka këta angazhimeve të sajtë shumë taj nuk arriti që sot ti ishte në studio me ne dhe bashkë edhe me të shfletonim disa nga kujtimet e saj. Më interesant të di, ka përcjell diçka nga talenti ti, sigurisht edhe tek ju? Ka përcjell, po muj me thonë që përcjellja ma e madhe nëse ka diçka gjenetike është të mbesa. E kemi një mbes, vajza e vlaut. Në bihut. Vajza e në bihut, e cila është kopje, në një farë forme, dhe pse vajzë është po e ka një del tjash zakonqëm, të, nuk e di, të vrojtimit situatave të, nuk e di, po thamë nëse dikush lindë talent, që po besoj që ashtu është, atër po mduke që është ajo. Po pa tjetër, kur të rritësh në një farë ambienti t'il, për kundur fakti që i ka di, do të sëtë edhe rëthanat edhe pengesat të cilat egzistojnë, po thamë edhe sëtë, nuk ka qenë njëri që në një farë forme kanë ndalu diken, për mësë me bodi qka. Po thëmë, në një farë forme ndështë a bote dhe pak normale, adin me i po gjanat në një mjë... Të këthetë në përdiqëmëri. Qa është të këthetë në... E vërtet. Nuk e di, më po mendoj që...
Po mendoj, po mendoj këtë gjë. Dal duat të kthejmë asaj pyetjes të cilën e rezervuam për fund. Për Muharremin si muzikant dhe kompozitor i shkëlqyeshëm, më falni pak për këngët, për muzikën që kanë në kaqurelat, më pas shoku tim, janë disa këngë me të vërtet bukura. Cilat edhe sot, kush do që i dëgjon, besa po jo tek sa kërkoja në montazh një këngë cilën kisha planifikuar në fillim të emisionit, më mbeti në kokë dhe vazhdimisht gjatë gjithë ditës, s'pa ku mundoja që të përcjellja atë melodin që i kisha të quar. E po, e njëjta është me te, do të thotaj jo që i ka ditë notat, me vesh i ka mësu, edhe këto përshka këtë një loj dashurije, nevoje që e ka pasë ndështa për me u shprejh, për me kriju diqka, edhe një zo melankolik, një zo të ambël, se jënë do të thotë, deri vonë ka këndu, po mendoj edhe në shpe dhe kështu në rastet të ndryshme, po them, neve në ndalë ke rryma në emirit me këngët e ti, nuk ka pritu as njëherë, do të thotë, me këndu diqka, me në mësu diqka. Dhe faktikisht edhe vlau, do të thotë, përshka këtë aty në rrethonave, edhe ka mësu gitarën edhe ndryshe e ka përjetu. Po, ndale i rryma edhe të na ka qenë fest, na si fmi, kur s'kemi prit, nuk kemi mërzit që pëndalët rrima, se e merë ke gitarën, në mbledhke edhe filloj keme këndu. Edhe në fakt, kurgjo nëse kemi të rashëgut gjithë këndojmë, në kuptimin e kemi atë talentin e këndimit, po po them ato këngë në një formë jo më rrit, jo që e kom dit, pra po them, indëgjaj ato në radio, po jo të gjitha, nuk janë lëshumë, i me thonë, si fmi, 2-3 këngë janë, e kom dit që janë të ti, Kaqurelja ma tepër, Mine, Lëshohin dojherë, tek ma vonë, do të tek ma vonë kër jo mritë, e kom pa cilat janë ato, se jo që ka folaj shpesh për to, jo, se po mduke të ka pa si një loj, po, i kom bo këto këngë, ka qenë koha, momenti, kër i ka bo ato, po në një farforme, mendoj që ka qenë regjisorë në rrathë të parë, po edhe një aktor i, me të vërtet i jashtë zakonë shumë, se shisha edhe në postera do të cëtë që në plët shfaqje ka qenë edhe aktor. E thonë që është mas fështiri kur je edhe regjisor edhe aktor i cili lunë në atë shfaqje. Do të cëtë, po më duke që gjithashtu ka vizatu shumë bukur. Në një fatë forme një ndodhë, tamam, dikush është i prekun edhe e ka një dhunti, Muharremi e ka pasat e një artist vashë i gjithanë shumë, më thonë. Rebeka, unë po të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë, mirë po, ne do të mbesim edhe më tutje tek vepra e Muharrem Qenës, do t'i sjellim për gjithë shikuesit tanë disa nga këngët më të bukura të Muharrem Qenës, që latë kanë lënë gjurmë dhe e tash, edhe në ditët e sot me kur i dëgjonë me shumë mëndje dhe një farmyre të knaqë i shpirti. Falemderit shumë, deshta me përfundu me këte se në një farforme vepra e ti vazhdon me jetu, qoftë përmes njerëzve të ciltë e kanë taku në një farforme komunikimi me te që e kanë pas, qoftë përmes kritikave, përmes shpërblimeve që i ka pas, përshka këse e dim se kanë një vlerë, po gjithashtu edhe përmes një muzike e cila është e bukur, është e sinqertë edhe për këtë shkak vazhdon me jetu, edhe për këtë shkak jëmë shumë krenuare se nuk është që dikush qëllimisht për e bëmë, për thjesht është diqka që është e natyrshme. Qëfare ka qenë aj, nuk është imponu, ashtu edhe arti ti në një farforme në mënyrë të pa imponume, vazhdojnë me jetu edhe kjo ndështë në bënë më të lumëturën, sepse e di që është, si janë njerëzit, që është një popull jo institucionalisht, se është një storje krejtë tjetër, po po themë që njerëzit e njohin, kërë është diçka e sinqerë. E njohin edhe zdo herë që ju bije të kujtojnë diçka për të, e kujtojnë me shumë dashuri. Falënderit shumë. Shumë falënderit për këtë mundësi që na e ke dhënë, që të bëjmë një bisedë sot, Rebeka. Gjithashtu, falënderit.